Mirëmëngjes, përshëndetje të gjithëve, ju uroj një javë të mbarë, nisim për ditën e sotme, emisioni Shtypi ditës dhe ju. Së pari do të jemi me titujt kryesor të gazetat, ju nisur me gazetën Panorama, do të shohim numrin e ditës së datën 12 nëntor për atë vitin 2018. Do të kemi kryer artikullin në këto momente të gazetës Panorama dhe më pas do të vijojmë edhe me zhvillimet e tjera. Listat e plota afatet si ndahen parat për 4150 të përndjekur. Botohet e plot lista e trashëgimtarëve për përfitimin e dëmshpërblimit, afatet dhe dokumentet që duhen për të marrë këstin e tretë, lexoni nga faqja 13 deri në faqen 19. Topi, jemi Republikë kryeministrore, Rama flet për gjithçka që të mbulojë paaftësinë. Ish presidenti, mungesa e kulturës demokratike shkak për përplasjen. Kalojmë në tjera zhvillime. Kryediplomatja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Ministria e Brendshme e Jashtë Politikës arrestoni bosët kriminal ose zyrtar. Intervistë, fletë ngarkuara me punë SBA në Tiranë, Leila Moses Once pas vettingut do krijohet SPAK dhe BKE, pra struktura e posaçme antikorrupsion dhe byroja kombëtare e hetimit, e lexoni në faqen 5. Pritet nga presidenti Macron, vizita në Paris, me të takon kryeministrin e Izraelit, Benjamin Netanyahu, shoqërohet edhe me foton. Në Tiranë, rasti i tretë në një muaj kapet prodhuesi i minave, mund të lexoni në faqen 7. Hetimi atentati ndaj Il Padrinos Vlorës, luftë bandash për territore. Refleksion, i keqi i vetës i Gazmend Kaplanit, elegjia me bukur shqiptare nga Visar Zhiti, lexoni faqet 20-21. Në së fundmi do të jemi me opinionet e ditës sotme, nga Monika Kryemadhi keni mundësi lexoni modeli i zhvillimit të Kinës dhe Shqipëria. Samineza shkruan pse nuk është politik, loja politike Rama Meta. Dhe së fundmi nga Florian Kalaja, gjykon edhe me 2. Të plota opinionet e ditës sotme, lexoni faqet 10 dhe 11 në brendësitë gazetës Panorama. Përfundojmë këtë të përditshme. Kalojmë tek gazeta Mapo, do të jemi edhe këtu së pari me kryer artikullin, e kemi në këto momente në ekran. Ulen tensionet, Lesha i drejt dekretimit, Rama çon metën në kushtetuese. Dekretimi ose jo i Sander Leshajt pritet të zbardhet gjatë ditës sotme, ku institucionet e kryeministrisë, parlamentit dhe ministrisë së mbrojtjes do i dërgojnë informacion sqarues kreut të shtetit. Dialogu institucional i hap rrugë zgjidhjes së ngërçit. Rama nuk ndalet, dërgon në gjykatën kushtetuese për interpretim, nëse presidenti ka ose jo të drejtë të mos dekretojë një ministër, mund të lexoni në faqen 3 në foto janë pra Ilir Meta dhe Edi Rama. Rubrika Out of Box nga Anton Palushi. Bargdera, Shqiponja, kjo është qeverisja e dritareve të tyra. Një qeverisje estetike dhe me më shumë prani të shtetit. Kjo është ajo që kemi kërkuar, por historia nuk është gjithmonë kaq e thjeshtë, vijon në faqen 2. Post bularat, grekët e shpallur non grata për atë padëshiruar për të paktën 5 vjet. 52 grekët e shpallur non grata, mes të cilëve edhe eurodeputetja, nuk do të kenë mundësi që të shkelin në Shqipëri e pakta për një periudhë 5 vjeçare, e lexoni në faqen 5. Mbetemi në gazetën Mapo, në të tjera zhvillime, hiqet Shqiponja në hyrje të Tiranës për plasje Rama Basha. Shqiponja 2 krenare në hyrje të Tiranës u hoq të shtunën pasi preket nga projekti për ndërtimin e Onazës së Re. Monumenti ishte vendosur aty në 100 vjetorin e pavarësisë në vitin 2012. Shoqërohet edhe me një foto. Gropa në buxhet 1.2 miliard euro për 5 koncesionet në infrastrukturën rrugore. Kontratat koncesionare për ndërtimin dhe mirëmbajtjen e rrugëve do t'i kushtojnë buxhetit të shtetit 153.8 miliard lek ose mbi 1.2 miliard euro, duke përfshirë tatimin mbi vlerën e shtuar. Koment nga Piro Prifti, flamur i djegur përballë ekstremizmit, e lexoni në faqen 7. Nga Eugen Merlika keni mundësi lexoni vendimi i presidentit. Editoriali i ditës nga Ervisi Ljazaj, a është Lulzim Basha lideri i liderëve të shumt në opozit.
Sot jam i ftuar në emisionin 360 gradë gazetarit Artur Zhej, ku do të jetë në studio për të biseduar për çështjet më të rëndësishme të politikës, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, duke menduar se cilat janë çështjet që mund të diskutohen me kryetarin e Partisë Demokratike përtej problematikave që shqetësojnë shoqërinë shqiptare dhe aksionin opozitar. Një çështje shumë e rëndësishme për opozitën politike sipas gjykimit tim është pikërisht çështja e leadershipit të saj. Mund duket në këto momente se përballë problematikave që ka sot Shqipëria, kjo është një çështje që nuk ka kurfar rëndësie, shkruan ndërtjerë Ervisi Lazaj, i cili vijon. Por në të vërtetë është totalisht e kundërta. Leadershipi opozitar është një tematikë e cila ka nevojë të diskutohet dhe debatohet. Plot e lexoni në faqen 7. Me editorialin e ditës ne përfunduam edhe gazetën Mapo. Kalojmë tek tema në këto momente. Foto kryesore, Edi Rama dhe Ilir Meta, shohim shkrimin që e shoqëron Mojsiu dhe Manjani kundër kreut të shtetit. Leshi, Rama çon Metën në kushtetuese. Ka të drejtë presidentit mos dekretoj ministrin. Kjo është pyetja paraqit drejtohet gjykatës kushtetuese, e lexoni në faqen 3. Njeriu i zgjedhjeve pse sulmon Partia Demokratike, hambarrjen e votave, Vangjush Dako dhe prapavia politike që nuk ka të bëjë as pak me drejtësinë. Akuza Basha me pedagogun trafikant droge në Çadër kundër vettingut si zyrtar i lartë i Partisë Demokratike, kërcënonte kryeministrin Rama për largim me luftë. Dhe në Varrezë s'ka qetësi, shkrimtari disident i përsekutuar nga regjimi komunist, vuajtjet në burgjet komuniste, ndarja nga familja dhe kujtimet e vajzës. Kalojmë në pjesën e sipërme, pjesën në krye për gazetës tema. Betejja Rama Basha për Shqiponjën, akuzat për vulgaritet dhe hashash. Antena brenda familjes, Jari i kërkon demokratëve të mos dekurajohen. Berisha transportoi jeshtrat e Dom Nikol Kaçorit në karrocë madrash. Merobaze shkruan diskriminimi pozitiv i kriminalëve të Partisë Demokratike, mund ta lexoni në faqen 8. Nga Zamira Çavo keni mund të lexoni minoriteti grek, Shqipëria dhe 3 problemet madhore pas buleratit. Minoriteti grek dhe Shqipëria, në ngjarjet e fundit në bulerat, dëshmuan më së pari 3 probleme madhore. Së pari dëshmuan se nacionalistët grek me agimin e artë është në ofensiv në Greqi dhe se atina zyrtare është gati në nështruar në kësaj ofensive. Kjo frym rrezikon seriozisht, jo vetëm Greqinë dhe popullin mik grek, por rrezikon edhe rajonin, duke se në Greqi radikalet nacionalistë ndahen, vjo në faqe 8 dhe 9, opinioni plot pra nga Zamira Çavo. Dhe së fundmi nga Kristo Mërtiri, keni mundësi të lexoni, unë Vangjush Dako dhe një telefonat nga përmetit plot, e lexoni në faqen 9. Me opinionet e ditës sotme ne përfunduam edhe gazetën tema. Zhënosemi tek Shekulli, gazeta Shekulli është e radhës, do të kemi kryer artikullin në këto momente. Skandal universitetet, 1 miliard lek për zyra dhe makina. Pedagogët e jashtëm s'kan marrë rrogat pa bursa ekselentët. Sipas monitorimit, 3 universitete publike shpërdorojnë për makina dhe zyra. Unaza e re shkullet Shqiponja që të zhvendoset vëmendja nga protesta. Ekskluzive Aleksis Tsipras do t'i zgjidhim gjitha çështjet me Shqipërinë. Në një intervistë për gazetën, kryeministri dhe ministri i jashtëm i Greqisë thekson rëndësinë e zgjidhjes së mosmarrëveshjeve mes dy vendeve. Koment nga Koço Broka për kë bien kambanat e borxhit publik. Zbuluhet baza e prodhimit të bombave me sahat, policia e Tiranës ka arrestuar dje një 31 vjeçar pasi në banesën e tij janë gjetur një sasi lëndë eksplozive që dyshohet se shërbente për të montuar bomba. Korç, gjykata e Korçës liron 3 punonësit e hetimit tatimor gjobitën biznesin. Vjoj me pjesën e sipërme, Edi Paloka PD nuk merr pjesë në zgjedhje pa largimin e kryeministrit. Vettingu nisi ngjyqet në KPA për ankesat komisionerit publik Islamaj i pari. Sot në kolegj shqyrtohet ankesa e bërë ndaj gjyqtarit gjykatës së lartë. Nga 26 konfirmimet KPK-s, 12 prej tyre janë ankimuar nga komisioneri publik. Luan Rama, porta e ferit, katedrali e frymzuar nga komedia hynore, lexoni faqet 16-17.
Përfundojmë edhe gazetën Shekulli në numrin e ditës sotme. Zhvendosemi me njëherë tek gazeta Dita. E kemi në ekran krye artikullin, në foto është Edi Rama, krye socialisti dhe krye ballisti. Një analizë mbi vendimin e Edi Ramës për eshtrat e imitat frashërit, gest përçarës apo paqtues, e nderon apo demaskon shefin e një qeverie të majtë. Një vendim privat që do të votohet sy mbylltas nga deputet, gjysma e cilëve as e kanë iden kush është realisht mitati, çfarë thon disa shkresat pa botuara më parë për nacionalistët tanë të shndruar në internacionalistë të boshtit Rom, Berlin, Tokyo, çfarë do të kishte ndodhur nëse historia do të kishte qenë në inversin e saj, nëse balli do të ishte në anën e fituesve. Dy dokumentet kohës të ardhura tek ne nga një antikomunist i njohur vlonjat mund të lexoni në faqet 2 dhe 3 pra në brendësitë gazetës Dita. Po në brendësi nga Leonard Vezi mund të lexoni historia me Greqinë, ne i ndihmuam ata na kërcënojnë. Nga Nasho Jorgaçi, jeta e Nollit në Boston dhe gjurmët e tij të para. Viti i Skënderbeut nga Mojkom Zeqo, koordinatat imagjinare të varrit të Skënderbeut mund ta lexoni në faqen 18. Një proces verbal i rrallë i përmendin në mbledhje Vorjo e Pirin, ja si reagon Enver Hoxha. Një dokument nga mbledhja e Komitetit Qendror në dhjetor të vitit 1983, Athina kishte dërguar një letër për një himariot në Ministrinë e Jashtme. Dekriminalizimi, një betejë bashkës për rotacion si një ofertë bandash që shkruan me robaze. Ksenofon Kristafi shkruan si shpëtoi Shqipëria nga coptimi i mëtejshëm në konferencën e Versailles, mund ta lexoni në faqen 4. Përfunduam dhe gazetën Dita. Zhvendosemi tek Telegraf në këtë moment, dhe kjo e përditshme është e radhës se kemi edhe në ekran. Bomba e PPP-ve, pra bomba e partneritetit publik-privat, mund të sjellë rritje taksash. Raporti Bankës së Shqipërisë për rënien ekonomike, alarm për financat e vendit. Qeveria të dëgjojë ekspertët vendas FMN dhe BE, duke hequr dorë urgjentisht nga koncesionet. Në fund 2019-s, PPP do të glabroj $400 milion, që është një thes i mbushur me dinamit për shtetin dhe borxhit publik prej 70% do të shtohet edhe 24% nga PPP, duke çuar në 94% borxhin total të vendit. E lexoni në faqet 8 dhe 9, ky pra ishte krye artikulli. Dekreti për ministrin e brendshëm, Mazhranca kërkon interpretim nga gjykata kushtetuese ja 4 rastet ku presidenti i Italisë nuk dekreton ministrat. Akuzat ndaj Gjylametit, banorët e Kunazë e Re, na morë votat në zgjedhje, por tani na braktise replikat për heqjen e Shqiponjës. Profesor Dr. Arben Malaj, politika fiskale ekspansioniste përballë rrisjeve potenciale, leksioni social i krizave është parandalimi i tyre. Presidenti Ilir Meta në Francë, në 100 vjetorin e pushimit të luftës parë botërore, Macron pret në Pallatin Elysee presidentin Meta, takime me homologun italian Mattarella, kryeministrin danez Rasmussen dhe atë të Izraelit Benjamin Netanyahu. Ekskluzive me Tano Karidin, aktori Remo Girone dhe bashkëshortja Zini në filmin Portreti i pambaruar i Clara Bellinit, roli si diplomat italian në Shqipëri, skenari i Pulahës, regjia Jazit dhe aktorët Radoja Trebicka, Malka e të tjerë, mund të lexoni në faqen 17. Denoncim publik nga profesor Dr. Mehmet Spahiu, një selam për gjyqtaren Enkela Bajo Vlora, shihemi në Veting. Ja vendimi skandaloz për njohjen si bashkëpronare në një truall pa titull pronësie, por që është shobor në përdorim. Letra për KPK, ONM dhe zonjën Kalavera e gjeni në faqen 5. Aktualitet, presidenti francez Macron anullon vizitën në Tiranë, gjiknuri projekte do e kthejnë Vlorën në perlën e jugut, Berisha, mafia shtetërore, grabit ilaçet e rimbursueshme. Rubrika Mozaik dhe aktualitet, Fego Ormonaj, 200 dëshmorët që ranë për çlirimin e Tiranës. Abdurrahim Mashiku, ditë net për mbrojtjen dhe çlirimin e Dibrës. Vilson Haxhiraj, lidha e Prizrenit, Kongresi i Manastirit dhe Kombi. Azerbajxhanit arrestohet eurodeputetja Eleni Theurarus. Sport, Partizani marshon në kryes Skënderbeun poshtë flamurtarin. Mjekësi, Fryti shpengon krimin e tumoreve, infarktin dhe varicet.
krize e sovranitetit shkruan Zef Preçi, nga Zamira Çavo mund lexoni minoriteti grek dhe Shqipëria dhe Qemal Lami shkruan një qëndrim i paprecedent për një eurodeputete. Përfunduam edhe gazetën Telegraf, do të kalojmë në këto momente tek Nacional, është një gazetë javore, letrare dhe kulturore, e kemi në ekran. Nderohet njëra prej figurave më të shuara të kombit shqiptar, në 100 vjetorin e Kongresit të Manastirit, plotësohet amaneti imitat frashit nga Muri Buç Papaj, lexoni faqet 2, 3, 4 dhe 5. Si u zhbën nga grekët njëra prej viseve me pikët Shqipërisë, Lumos Skëndë, imitat frashëri për Sulin dhe Suljotët. Imitat frashëri dhe dituria kundër patrikanës greke dhe asimilimit grek në Çamëri. Dituria një nga botimet shqiptare më serioze, mund të lexoni faqet 4 dhe 5. Editorial nga Ramazan Bogdani, mjeshtri i madh të arbëreshët e Italisë. Poetesha amerikane që këndon Shqipërisë nga Ylka Filipi. Ecim mëtej. Emrat eshtrat e rilindasit, shkrimtarit dhe veprimtarit të pavarësisë, imitat frashëri do të kthehen atë dhe ceremonia më 14 nëntor të vitit 2018. Kalojmë edhe tek zhvillimet që i gjejmë në brendësi. Poezi nga Francis Combes, shkruan Anton Papleka. Nderi humbur i Katarina Blam, kritik nga Martin Mato. Lot Malli nga Bledar Tafaj. Bulevardi, tregim nga Konstantin. Vjesht, poezi nga Kaltrin Nuka. Dhe së fundmi, profesor Dervish John Gecaj, shpallet qytetar nderi i Tropojës. Kishte dhe Gazeta Nacional në numrin e kësaj jave, numrin e ditës së hënpreshme, gazetë javore, letrare dhe kulturore. Në së fundmi marrim edhe zhvillimet sportive, e bëjmë këto nëpërmjet Panorama Sport, të cilën e kemi edhe në ekran. Partizani marshon me Bardhin, Bregu Magjeps Skënderbeun. Demat thyen Laçin, sulmues si fitojmë se nuk kemi nën presion jashtë sekreti i golave. Arsi Vlonjat ndëshkon flamurtari në fund të kuqt Smëtrembin, mund të lexoni në faqen 2 deri në faqen 5. Duke mbetur pra tek zhvillimet nga sporti në vend, Krutanët Kastrioti feston pas 3 muajsh Kamza në krizë. Kategoria superiore janë luajtur ndeshjet dje pra, Luftëtari Tirana 2-1, Kastrioti Kamza 3-0, Partizani Laçi 1-0 dhe Skënderbeu Flamurtari 1-0. Sot luajnë Kukësi Teuta në orën 14. Kategoria 2, Naftëtari ndal Shkumbinin, sulmohet arbitri. U17 dhe U19, Tirana nuk fal, reziston Shkëndia. Tirana bie në Gjirokastër, Mema drejt largimit, përmbysje madhështore e Luftëtarit, trajneri Bardhe Blu, ndoshta ishte e fundit. Spanjë kapitullon Barça, Reali më pranë Kreut. Triumfon Juventus, si Ronaldo bën ligjin, Higuain tradhton Milanin. Gol gjimshiti, Atalanta i bën zbor Interit. Legionarët Grezda do pjetë ndrash në Skotësi, Kaçe kryevepër ndaj Olympiakosit. Edhe një zhvillim të fundit, derbi Manchesterit, dominon City, Pep leksion Mourinhos, e lexoni në faqet 20 dhe 21. Kjo është gazeta Panorama Sport numrin e sotëm dhe kjo ishte gjithë pasqyra e Shtypit për ditën e hënë. Jemi në sërish transmetim drejt për drejt, shkoj dhe mundi që të nisim komunikimin së bashku nëpërmjet temës së ditës. Në fakt, duke sikur zhvillimi i rëndësishëm ditën e djeshme ishte ai që ka të bëjë me ato se çfarë po ndodh me zgjerimin e unazës re këtu në kryeqytet. Janë më shumë se 300 familje që thonë se çdo ditë protestojnë, por le të themi me atë që është marrë politika përveç edhe çështjes familjeve që ajo është më e rëndësishmja, është edhe simboli i shqiponjës, pra le të themi tek ai që të gjithë e njinim deri në këto momente që nga viti 2012 si sheshi Shqiponja, është vendosur, është hequr simboli i Shqiponjës. Kjo ka sjellë edhe replika deri diku dhe tash pra ndërmjet kryeministrit dhe kryeut Partisë Demokratike zotit Basha. Kryeministri Rama të Shqiponjë vendosur në kuadër të 100 vjetorit të pavarësisë në hyrje Tiranës se ka cilësuar një vulgaritet dhe duke si hyrje në kazinoje, ndërsa zoti Basha ka theksuar se Shqiponja është simboli i shqiptarëve, ndërsa ti ka simbol gjethen e hashashit. Ai që ju pyesim në gjatë ditës sot me shkjo, a mendoni, për gjithë ata që kanë shtypje njerë kanë ardhur në Tiranë dhe kanë parë gjatë këtyre viteve, a mendoni se Shqiponja në hyrje Tiranës ka qenë vulgaritet, siç tha kryeministri, dhe duhej hequr, pra duhej zhvendosur dhe nuk mund gjendet mënyra për të lënë sërish aty pavarësisht mbi kalimit që do të bëhet dhe mbi gjitha edhe për ato familje që do të mbesin në qiell të hapur. Mund diskutojmë për këtë çështje apo dhe diskutime të tjera. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes.
Mirëmëngjesi, cili është mendimi juaj, nuk e di sa e ke ndjekur këtë çështje apo mbi të gjitha edhe familjet që protestojnë aty. Spari të uroj një javë të mbarë. Po, edhe unë të uroj të njëjtën gjë dhe ju uroj gjithëve të njëjtën gjë e bëra që në fillim të programit. Po. Për sa i përket simbolit shqiponjes, ne nuk kanë të na humbë flamurin e shqiptarëve. Ne kemi flamurin, por na kena nevojë për zhvillimin e vendit. Ajo Shqiponia ka dhënë për të bërë prapë kur shohin shqiptarët. Se Shqipëria të jona është e jona. Po kjo është një shashk që qesin Lulzim Basha, ai ky hajduti i Shqipërisë, edhe bashkë me Sali Berishën dhe me ata mbrant që kërkojnë, ata nuk janë politikanë, ata janë luftar edhe luftojnë, bëjnë luftë bryllar. Nuk është politikë. Oje, shiko, drejt për drejt, kam vështrimin ka në Tiranë, atë sheshin Shqiponia simbolin aty nuk e di 4 metrë të lartë e diçka e tillë. Ishte vulgaritet, hyrja në kazinoja, po hyrja në qyteti me simbolin ton kombëtar. Si e ke cilësuar nëse le të themi të bëm përshtypje këtë çështje? Për kohën nuk ishte vulgaritet, ishte një simbol, shia të ishte në hyrje të janë, mirë ishte, po përballë, po prishin gjitha të shtëpia, po dalë mjedis jashtë. Përballë të kësaj katërorës që bëhet për zhvillimin e vendit, nuk është asgjë. Nuk është asgjë, jo. Po për ato familjet që protestojnë që paga shumë do ngelin një qelë të hapur, nuk e di sa dëm shpërblim mund të marrin, sa disave do pagohet qeraja, ç'mendon që do të bëhet unaza e re aty apo unaza e madhe? Të shqip, mendoj se qeveria të mendoj për të familje që janë në emergjencë, nuk kanë mundësi që të intervenojnë ose të futën dikun, do të mendojnë qeveria, por ata do ta keshin ditë ata që kanë bërë ndërtimin. E kuptoj. Okej. Ose fajnë ka qeveria në atë kohë që i ka lënë me ndërtuar, por tash ata duhen gjithsesi janë shqiptarë të shtetit tonë, edhe duhen në trajtuar si shqiptarë. E kuptoj. Mirë. Të falenderoj telefonatën që të presim. Të uroj një ditë mbarë që të presim komunikimin e radhës, mund të komentoni edhe në Facebook lidhje me temën e ditës. Ajo ka të bëj le të themi jo thjesht me simbolin e shqiptarëve që ishte apo jo vulgaritet le të themi, duhej hequr apo dhe mundur i vendoset edhe nëse bëhet mbikalimi. Dhe pastaj ka diskutim tjetër me çështjen e trafikut, sepse aty bëhet një tmerr i vërtet her pas here ne shohim apo edhe me banesat që do të prishen. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Ju përshëndes edhe unë, cili është opinioni juaj? Opinioni im për sa i përket popullsisë, këtu kjo unaza është zgjeruar një herë. Edhe duhet të ishte menduar që kur është zgjeruar, pavarësisht se çka qeverisht ka qenë këtu e ka kaluar me plla. Sa për sa i përket shqiponjës, unë po them që ato që e ka vendos aty tash ju dhe ne që kalojmë për ditë aty, shikoj ti që nga se trafiku ka aty që nuk e di si me këtë krahasoja. Vetëm një hand mund ta vente shqiponjën aty. Aty ka lidhje me heqjen e shqiponjës, po ka lidhje me vendin që është dhënë. Po. Jo, po çiko diskutimi bëhet i tillë. Trafiku aty krijohet sepse ajo zgjidhje ishte gjetur, pra me një rrethotullim. Çrëndsi ka nëse në mes atij rrethotullimit ti vendos shqiponjën si një lloj monumenti themi, apo vendos dikë tjetër apo një bust. E kupton, kështu që diskutimi bëhet. Po ti, zote, i qarë rrotullimi ishte ai, ku aty ka 4 hyrje që hyjet për herë, ka 4 rrugë që hyjnë atë. Prandaj do bëhet edhe mbikalim, Absolutisht, unë e kam parë edhe atë projektin si që është bërë, ku më vendoset ai projekt që është bërë për atë, ku më vendoset ai Shqipëri. Absolutisht, ajo mund të ishte sheshi ke Zoguzi me që u lirua, mund të ishte shumë mirë në atë vend. Por nuk mund të ishte shpoja në atë vend, aty vetëm një rand që si shqipto që e dhënë aty, ato mund ta bëjnë. Aty s'kishte mundësi që simbolike ka pasur në vend. Po kështu nga ana estetike, si dukej ai si tip monumenti? Vulgaritet, siç thot kryeministri, hyrja në kazinoja apo për këtë s'jam dakord, nuk di se për çka ka pasur vulgaritet, do të them ato njerëz që ka menduar kështu, po jo për shqipojnë. Unë besoj se kë është drejtuar për shqipojnë, absolutisht, kjo dishte ignorancë pastaj. Okej. Diskutojmë, ai shqipoj ishte shumë e mirë, po të ishte në event që
Ti ishte në një vend tjetër. Okej, dakord, falenderoj telefonatën. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Ju dy shumë mirë se vini në program. Opinioni juaj, cili është? Të shi, në lidhje me të shqipojën ande, nuk bëhet fjalë për shqipojën, në fakt. Ati bëhet fjalë për një unaz. Po shqipojë të shi është si ajo gozhda në Sardinit për sherrin. Të shi, si menon ti që ka dalë disa herë në ditët aty? Pra, unaz është e domosdoshme. Shqipojë si gjinët vend. Nuk është që përdhunosin shqipojën të, absolutisht nuk është kjo problemi. Pastaj, në qoftë se këtu ka vend për diskutu, ka për familjarët që u prishë shtëpia. Patjetër. Të shikësh problemi. Dhe që doje të thoja me këte? Me këte doje të thoja që shiko, ato ka një kosto. Dhe dikush do t'i paguj lekët e atyre që prishë shtëpiat. Pra mu do t'i paguj sa Berisha. Ai është strategu i ndërtimve pa leje dhe krye hajduti. Ato familjarë në zëri ka ndërtuar të shtëpia. Apo se kanë menu që këtu do bëj plani. Në gjithë këtë skem, asnjëri nuk i pagon nga xhepi vet. Ai ka qenë kryeminist dhe i bëj të pagoj shteti shqiptar apo qeveria, po e themi. Nga xhepi vet. Andi, ai do të paguaj lekët sa Berisha, është arkitekti i skeqjes. Pra, familjarët, ato që u prishin shtëpiat, ato janë në pikë të hallit dhe me zëre kanë ndërtuar të shtëpi, por ky duke pru shpellarët nga katër anët e vendit, të njëjtë gjë bëre edhe aty. Kështu që për mua me fjalë këtu në këtë Okej, do të presim telefonatën e radhës, urdhëroni. Nga Shkodra. Nga Shkodra, kënaqësi, ju dëgjoj. Puna shqiponjës është si ta them ty. Ka 28 vjet që qarkullojnë politika jo jashtë parlamentit, jo mëna parlamentit. Shqiponja primën është një simbol kombëtare këta gjona. Edhe besoj e Shqiponja me në Tiranë të lëviz, besoj, nuk e qojnë asë në Durrës, asë tjetër kënë për në kry qytet. Jo si ju duke, si monument, po e themi, përveç diskutimit të trafikut apo dhe të banesave, si monument, ishte diçka e bukur, simbolike shqiptarve, apo një vulgaritet, si hyrja një kazinoje, si që thotë Rama? Aja është artist, në fakt? Aja është kombëtare, është shumë e bukur e gjana, po dhe një lëvizje, kur për një punë se gjana, ma mërmenja ma kombëtare, mund t'jenë rinia që sot, po s'pos të ohen nga Shqipnia për tikë në për Evropë, e poshtë për pjetë, për azile politike e pensionit shqiptare me këtë, me 10.000 lek, me fjale 15.000 lek, se e keqja shqiptarëve është gjithë një përshamë pensionisat të të marrë 150.000 lek, marrë adise në komtarë të 150.000, kur thënë 15.000, ashtu 1 milion gjys të vjetra, pra thënë shqiptarë të jetojnë mirë. Pra nësë po 10 e pareve Për familjet që ju preken banesa, do të ketë një dëmë shpërblim, po e themi të mirë si pas vlerës të tregut, apo? Absolutisht. Unë di me thani ka që në 93-shin kam futë të gjithë shqiptarët në grevuriet për pronat. Me ranë 7.500 ishin. Kam ba 21 ditë grevuriet, edhe jam arrestuar të lidhë një orë këtu në Shkodër. Pra, djetë se unë ishëm demokrati, Partisë Demokratike, këta gjanë, unë ishten nga Dr. Berisha, që ishte president, se gjoja e ranësh, unë thëm i diqka, asë një gjanë nuk vlerësohet. Edhe tokat, për shanë që thotë që vlerësim për 30 vjetra, për 20 vjetra, për 2.000 lek dë vjetra, 1 metër 4 orë. Pa ta shte 2.000 lek dë vjetra, qëtë një raj patate, për shanë, ose një kile patligjana, ose diqa kja, që sharake, absolutisht nuk diskutohet. Këta të marrin ligjet nërkombëtare, edhe çka të thojnë ligjet nërkombëtare, të vazhdojnë të rregullojnë Shqipërinë. Pra se janë mrapsht të gjitha palë, nuk janë për këtë popull, kur janë për popullin ditë mirë se një ditë kanë për ta paguar, se do të vijë një ditë një ligj, se do të hynë Shqipënia në Evropë, pra nuk do të gëzojnë asë një sent që kanë jashtë masave. Kurime. Mirë, të përshëndes, do të marrim telefonatën e radhës. Urdhëroni. Mund të komentoni edhe në Facebook, po e po? Mirëmjes. Mirëmjes, se cilë është mendimi juaj? Mendimi ime është që për punë që pojës luli shkojnë parlament në të partitë vetë, mos dalin të folë një intervjistë në të barnose në oqë shërunin.
Seriani Mikra e Sinoni Mikra, në parlament, Shqipoj që për të jera rrugën, nuk është i shtetet të se ka i notë. Ta ojë se jera rrugën e raplonin. Për policivet, ma të kjepë që ti bëkuj salë, të përdojë të lekse, a ishte bushtet kur erën, në rrethët nga erën Shqiptarë, mu shpia me leje baleja, atë të bëkuj përdojëa. E së shteti, raplonit të bëkuj shteti, ose shteti, ose e që ishe shtetë më përpara që punga të gjithë rrethët. Për banesat, po thonim. Për banesat, për Shqiptarë të unazës. Po aje si monument, Shqiponja si monument, do më thënë, si të dugej, një simbol kombëtar dhe një monument që le të themi ja vlente apo një vulgaritet, si që thot kryeministri? Jo vulgaritet, po ishte i gjohë hish me vote mes kryzimit, mes rrotullimit. Ka vene po sajtë ku vetë Qipo, ku vetë Busi, ku vetë një diskative në shteti. Jo vulgar, po ishte e pa logaritmë aty. Si që për të vote, që mu vote, që është tërgonë Shqiponja? Shqiponja e kemi për shpia flamojnë Shqiponjë gjitha gjonët. E kuptoj, okej. Ka një goshë që shtoj që një parafolë, një goshë që në Sadini morë, që të vite, ko e ditë kjo përshë rrugën ka material për të folë. Okej, mirë. Dakor, të mirë, të falenderoj telefonatën, presim komendin e radhës. Urdhëroni. Mirëmëngjesi, cili është mendimi juaj? Duke të bëjë 2 pyetje, ka mundësi? Po, patjetër. Me Shkodër e flas. Po. A më rëndësi ka Shqiponja aty që javuta sheshi, a ka në 5 herët e vigut që ka shriu Shqipërinë janë vëranë mes me janë i tjetë, si thërë, të kuptoj. Kush ka më rëndësia, Shqiponja, 5 herët? Të kuptoj. Tani për ndoshta 5 herët e vigut për atë vlerë që ka marrë, po Shqiponja është simbolion kombëtar dhe është vendosur për 100 vjetorin e pavarësisë, domethënë. Pa një minut, dakord. Jo vëra 5 djem aty që kanë marrë jetën. 5 djem i kanë marrë busin e kanë jek nga teatri Bizjeni, i kanë qutë e plezat e i kanë në disa vita atje, Partia Demokratike. Edhe Masanena, edhe shka shkull njëzët dhe i kanë prej durët për brëndës me shite janë në tjetër, i kanë në a më ati ka Shqiponja, a 5 herë që kanë në njëtën, e i kanë në atje, ata i shunë atje. Edhe në atë vend kanë vendos Shatervan. Pra, që të më thonë kjo, a i simbolirit të se ka dhënë gjakur, kanë dekë 28.000 dëshmorë. Ka se rëndësia për në së Shqipon? Okej, mirë. Dakor, mirë, kjo ishte debati që u bë ditën e djeshme, më rëndësi mund të ketë ajo si pas jush. Përshëndetje. Marrim telefonatën e radhës, komentoni edhe në Facebook për në rrjetet sociale, do të lexoj disa për opinioneve. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Ju dy shumë mirë, cilë është mendimi juaj? Shqiponin që e hoqi e bëri shumë mirë, sepse nuk ishte nevoja që të vjeshte Shqiponja në mes Tiranës, ato 5 herojnë të vigut që i ka ke koshi plerave në Shkodër, pëse nuk u ngrit në një nga këto Partisë Demokratike, ose Lulzim Bashka i Pinjolli, që të flasi. Po? Po i ngeli ati Shqiponja, të shofi ato hajdutërit e veta që ka bë, dhe përke unaza e madhe, që t'i shpronsoj ato plonarët, ati ato si janë plonarë, pa ato erdhën nga fshatrat, edhe i bërë shpit ati dhe t'i marri t'i pagoj Sali Berisha, se aty nuk ka pas shpia. Shkoj mori i dirë beta me Sali Berishën, i vendosën aty të bëj shpia që t'i kishin për votat e tyre. Shkoj të shkojnë të nisen gjithë qatarët, gjithë malokut që erdhën, shkojnë të nisen. Uja, të mos ofendojmë njëri tjetrin, gjithë ata që kanë ardhur për një jetë më të mirë, dhe jemi gjithë shqiptarë. Të falenderoj telefonatën, gjithësi, marrim tjetër opinion, urdhëroni. Po, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Sa për flatë Shqiponjen, këta si flasin, mi pra më po atë simbolin greke me avlan këtu. Masi se do në Shqiponin e shqiptarista. Asë janë në grek, asë janë në shqiptarë, dhe janë me ediramen si të bojnë, a i bo mirë edhe në pretë mirim. Po Shqiponia kanë hyme Tiranës, e tanë Shqipnia, zbrazë që aty e ka po, edhe na tjetër në Shkodër sheshi Shqiponia e kena thonë. Shkumet e Shqiponia. Këta donë simbolin kërë, pra asë knese donë, Po qenë ta njërë të më rësit, po shami tam Shqipin e dirame, do në bani mirë. Tjeta ka që ta nuk marë 300 familje, po shpia mi kërëve. Me ka ishë problemaj.
Ai vetëm me punësua ta kriminalat e veta, bondat e veta që tanë popullin jashtë e ushem shtëpiat. Edhe që ty nëse më ka flasin, të kinë shtëpiat aty dalin jashtë, atë nuk i dalin zëtë, si dalin sëtë. Të Shqiponja simbol, të atër pratë madhe simbolin grek, masi kënej po shajnë atë grekun, kënej po shajnë Shqiponin e vetë, me cëllën Shqiponje po rinë ta. Me cëllën po rinë. 300 familje ka qëtë jashtaj. Ai beta në zuhet të Tiranë ka bërë beta 11 vjetë këtë bashkije. Ai e ka my Tiranë me këtë bashkije 11 vjetë, se bosha 4 vjetë e ka majtë. Se ka majtë më. Ai e ka my Tiranë betën, e leje nërtimit po leje, e nërto, e merë, e vjetë, e bën, e maj banda, e bën kriminella, e maj tanë. Edhe këta thonë ka po mirë, me 120.000 lek pension si kanë, dalin e bërhorasin nati për e diramin, rahin shplak, se kanë shpirt. Nuk shyrin për punë të veda jetë i vetë. Mirë, do të shohim disa komente në rrjetet sociale në këto momente në lidhje me temën e ditës, pak a shumë që nuk është thjesht çështja e Shqiponjës si monument, por ka të bëjë edhe me zgjerimin, mbikalimin apo edhe me le të themi ato banesa që preken dhe që banorët pra mund dalin në qielltar për të protestojnë. E marrin telefonat në studio, përshëndetje. Urdhëroni. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Cili është opinioni juaj për gjithë ato zhvillimet aty tek Unaza e re, po e themi? Për mendimin tim është gabim që është heqja ja. Është gabim. Është gabim. Për një arsye, sepse ne identifikohemi gjithë me Shqiponin. Po do i vjet një emër tjetër apo të identifikohen katë veta që kanë ra atje dëshmorë atëherë duke luftuar ato, kanë qenë të luftuar fundit shqiptarë për shqiptarën vëra. A kupton? Nuk kanë të luftuar me Gjermanin ato. A kupton apo me italianin. Prandaj është turpi më i madh i atyre që e kanë heqë. E kena pas simbol, ne kena simbolin tonë marrë të thënë. Qa bojnë marrë këta? Po këta turp janë. Qeveri maskaresh. Pik. Okej. Mirë, Nina Golli shkrua në rrjetet sociale, në qoftë se ky vulgaritet dhe ofendim i një simboli kombëtar do të kishte ndodhur, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, urdhëroni. Mirëmëngjesi. Sa letës që e përdorin më alezi, mërës që e prish e dresh dikush mirë e dikush kesh. Po ka 30 vjetë si kështu po shko në shkreta Shqipnime. Si? Po, si është të mundën më në prak dimit, pavarësisht se ato kush i ka prunë, se ata i kanë prunë këta si kanë vjellë. Pavarësisht se kush i ka prunë ata qytetarë, në prak dimit nuk nxirren për jashtë. Atyne do të sigurohen shtëpiat, edhe ata se i kanë lejue me bo ato pallate aty, ata të përgjigjen para drejtësisë edhe me pare edhe me burg. Këtyne të jepen pare. Për sa i përket asaj Shqiponjës, Shqiponët qojnë të adajnë atë bulerat atje, si thonë ati fshatit. Bulerat e thonë ati, po? Bulerat, kufi me greku të adajnë Shqiponët, anë kufi me molin e zi, edhe për në Tirana e dim se kërë qyteti Shqipënisë është Tirana. Pra nej nuk është koha mu marë me këtë punë sëtë qytetarë tonë. E kuptoj. Sëtë është koha mu marë me grek dhe me sërbë. Sepse greku e serbi janë shtetet e privilegjume të Europës dhe të Amerikës. Okej. Si është e mundu si përkara serbi si ka bë genocid në Kosovë. Edhe sot e përkara edhe Europa dhe Amerika. Do në hinë me bë pazar me kufitas. Edhe serbi vau mi 200.000 vete ja vrat drejtën e vizave me daljash. Kurse Kosovarve që i ka drejtue 8 vjetë i ka drejtu. Okej, të falenderoj telefonatën, presim komunikimin e radhës. Mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjesi. Përshëndetje zonjë, që më thua për gjitha këto zhvillime që mund të ketë ajo zona aty në Tiranë, domethënë, me banesat, këtë monumentin, zgjerimin e rrugës, po. Po çfarë, dëgjoj, për mua është një tmerr të hequr simbolet kombëtare nga vendi jot. Ky Edi Rama që ka anti-kombëtar për mendimin tim, anti-njeri, anti-shqiptar, gjithë këqijat i pas kamrena, hajdut, kriminel, drogaxhi. Po pse? Si
po pse, a e mushi Shqipërinë me drogë ky njeri dhe po vriten njerëzit akoma jam mbush burgjet. Këtë i thoshte Basha që ke simbol... Në mënyrën më të tmerrshme po mbushën burgjet për dite, vrasje për dite, vrasje që nuk gjenden vrasësit se kush janë. Jam u vran 2 veta atje në Kavaj, u gjendën vrasësit, nuk e dim kush i vrau. Dhe sa rastet, dhe më e bukur është masi u vran këta njerëz, u doli që ishin marrë me këtë, ishin marrë me atë dhe të brisqin të lirë. Dhe kjo nuk shpjegohet tu, ku e dinin këta që këta ishin këta. Pse si arrestojnë? Ja, arrestosh me prova. Po bura janë ta që flasin këty më zoti Andi, që thonë hiqet Shqiponja, për mua ai rrotullim aty ishte shumë i bukur, e kishte zgjidh pak a shumë atë si quhet ajo, trafikun aty. Trafiku ishte i zgjidhur me atë rrotullim dhe Shqiponja ishte gjë e bukur. Aty bëj trafik, apo? Po shumë pak trafik bëj. Unë kam kaluar disa herë. Nuk ishte ndonjë problem i madh i trafikut aty. Më shumë se 5 minuta, 10 minuta nuk vonohesha. Aq ishte trafiku aty. Okej, mirë. E pra unë nuk e di tash si do bëhet ai mbikalim, si ai atje te ajo, si quhet ajo Casa Italia, për mua ai është një mbikalim i tmerrshëm. Unë nuk e di, unë kam qenë bot, po kështu mbikalime nuk kam parat. Është edhe projekti në fakt, nuk ta nxjerr dot tani, po është edhe projekti. Mund të shikosh edhe në internet, po edhe ne kemi transmetuar. Këta po nxjerrin njerëzit nga shtëpia, nuk po japin lek dhe po bëjnë projekte tjera, po na bëj kanë mbikalime. A ka logjik ky kryeministër dhe ky Erion Velia që e kemi zgjedh ne, ky popull që jep votën, se unë s'u jap votën këtyre se i njoh mirë kush janë këta. Ka janë të merri këtij veni. Kanë të merri i jon. Ne na kanë varfëruar në një mënyrë më të tmerrshme sa nuk kursej më lek ne. Ne skemi, ne vetëm ty borxhe. Ham ato që kemi mbledh kot salës. Shqyr zotit, na kalon sala me lek neve. Mirë zënë të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën, do të marrim një tjetër opinion. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Në qërë me disa komente në rrjetet sociale. Në fakt, Nina Gurë shkruan, gjithësi e kam i telefonat në studio, urdhëroni. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mendimi juaj, cili është? Urime për emisionin. Po, ju gjoj, knejsi që telefononi, mendimi juaj. Për sa i përket Shqiponjës, ajo vendoset me tjetër dhe jo me mendimin në një parafolë që thot duhet shkojnë atje në bulerart. Po? Lidhur me ato familje që bëhet ai projekti, unë kam mendimin personal që duhet u merret pasuria të gjithë politikanëve, i parit Sali Berisha, tu merret pasuria dhe tu jepet lekët aty në personave se origjinal që dalin jashtë me thonë drejtën. Dhe që përblen, sepse bëhet diçka e bukur, bëhet unaz, bëhet si që ka gjithë bota, dikush thot, kjo pluralizm s'merret vesh, dikush thot s'duhet mbikalim s'kanë botë, po se kanë pa botën shumë e kom, po në televizion e kanë pa njerëzit. Po? Dhe kjo është mendimi, do të thotë, tu merret pasuria Sali Berishës, Ilir Metës edhe shpërblehet rruga. Ose politikanët duhet tu merret gjithë pasuria që kanë vuajtur padrejtisht 30 vjet. Okej. Mirë, të falenderoj, do të shohim këto momente disa komente në rrjetet sociale. Nina Golli shkruan, nëse ky vulgaritet dhe ofendim i një simboli kombëtar do të kishte ndodhur thot në një shtet serioz dhe ligjor, jo vetëm thot gjithë populli do të ishte çuar në këmbë, por edhe institucionet e shtetit do të kishin filluar thot dhe thirrur për të përballur me ligjin. Zotin kryeministër thot këtu nuk bëhet fjala për zhvendosjen e simbolit, këtu flitet për dhunimin dhe ofendimin që ky anarkist thot i bëri simbolit të shtetit. Edi Rahmani shkruan mbikalimi është i nevojshëm thot, po edhe Shqiponja është simboli jon, mund ta vendosin thot tek zogu i zi, po këto mashtruesa i verbon ajo. Albert Kita komenton, mirëmëngjes, thot politika është absurde në këtë vend, thot Shqiponja është simboli ynë kombëtar dhe se heq do të kush, thot rinia po ja mbath nga syt këmbët. Tonin Prela komenton, mirëmëngjes Sandi, thot e gjithë Shqipëria dy gjëra të bukura simbolike kishte, thot një gjergj me kal dhe të shqiponj. Jemi një popull komplet dele, thot, por inshallah me këtë shqiponj që hoqën, vetë këto politikanë, thot, po të regojnë se janë tradhtarët e Shqipërisë. Ndaj duhet burgosen këto, jo thjesht ikin nga politika, të përshëndes, tonin përshëndes edhe unë. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Urdhëroni.
qa simboli është ai Borandi? Ani, qa simboli është Shqiponja? Simboli shqiptarve. Kush flet për simbolin? Kurdo? Po jo, dhe kush flet për simbolin? Këta që trajtuan shitën atë dheun, detin, do me thënë. Këta që vjerin, këta kërkoj simboli Borandi, po është e çuditshme, e skandalozve. Po është skandalozve, po qëmë se do bëti që mirë, po kush me rëndësishme, ai simbol apo ato shtëpi Borandit? Shtëpia një njeriu, individi. Edhe atje bëhet fjalë për 300 ca shtëpi, jo një. Urda? Atje bëhet fjalë për 300 ca shtëpi, jo një. Po për mua më të për si ka, dhe kush i solli këta njerëz këtu poshtë, pa leje, pa je, kush i ka marrë mbi qaf këta? Këta politikanë që urrasin e bërtasin, që duan të shfrytëzojnë tani në këto momente, Andi. Këta nuk kanë dine iman, Andi. Ai është me dy në shëtësi, ai ka dhënë flamurin holandez dhe thot, hej, Shqiponja thot. Si ka mundësi një holandez thot Shqiponja, Andi, është e çuditshme, këta që sollën e anullatësin, që fliste greqisht, që nuk i takon të ishte në kryet të kësaj. Këta ullërasin e bërtasin, Andi. Ku kanë këta dire iman për kërkojnë këta njerëz, këta janë të palën këta politikanët tatë. Për të bërë diçka të mirë, Andi, që pëse do të bëhet le të bëhet ajo bikari, se ajo retullimi atje në e dim. Sa herë që vim në bërë, atje është skandalose, atje e di. Atje kanojnë makinat 20, për 20 rreth të rrotull. Është shumë ashtu, qofse është një mirë. Po më vjen çudi këta politikanë ka mundësi se këta i kanë qirë komplet gjithë flamurin kombëtare, kanë asnjëri u digjet në Greqi flamuri kombëtar, asnjëri nuk flet këtu. Andi, flasin këta për simbole. Është shumë qesharake, Andi, është shumë qesharake, po mirë dhe ku dorë të kujtë kemi gjellur. Okej, mirë. Mirë, Andi. Të falenderoj, të roj edhe një aftë mbar, marrim telefonatën e radhës. Përshëndetje. Përshëndetje. Cilë është menimi juaj në gjithë këtë diskutim aty me banesat që do shemben, mbi kalimi dhe zgjerimi rrugës, heqja e këtij simboli si monument? Ju kuptoj. Ajo Shqiponja në realizimin artistik nuk ishte gjë. Tamam të kujton atë lekun e stampuar, Shqiponjën e stampuar në leku. Nuk ishte në gjë. Që të jemi patriotë nuk do të thotë që që të jemi ose mos jemi, nuk e cakton një Shqiponjë, mi thot a një petashuke nga ana artistike, nuk ishte asnjë realizim. Po ta thotë nga kjo anë. Kështu që ajo mund të ishte, mund të vjetë në një vend tjetër, për shembull në një hyrje kazinosh, kur vend kazinosh që të mblidhe në një vend të vjetë ajo atje që simbolizon tamam lekun ajo. Domethënë për punë parash. Kurse ne kemi simbolet tona, se çdo të thuaj a Shqiponja hoq edhe ra Tirana. Raflamuri, që janë do gjera, e para. E dyta, më vjen keq për ata që kanë ato shtëpi dhe që do prisë. Që kanë banesë. Por, ato banesat. Por dua të them tash, duhet i vlerësoj shteti, po si ti vlerësoj ata s'kan asnjë kartë. Ja ti marrë, të thotë se sa lega do ti më ku e ke shtëpinë, po si ta matin, si ta bën. Ai ka bërë me shefin e tij. Ka patur një guxim të tmerrshëm që ka bërë atë. Prandaj duhet i lutem shtetit të shikojnë sa të tjera. Jo me këto blokime rrugësh e nxjerrin sa kalamaj atje që thotë ajo oligark dhe dër edhe mbështeten nga BDE. Ata s'kan pra punë fare më rëndë. Sepse vlerësimi do t'ju bëhet edhe atyre, por ata e kanë pyetur një trujnë, unë do ta bëj këtë pa karta. Ata që të më shkrevet mua, unë kam bërë një qaramire. Atë ditën e mirë uroj që të zgjidhet sa më mirë dhe nga ana qeverisë dhe nga ana banore. Të falenderoj për telefonatën, nuk është thjesht pyetje që drejtojmë, por ka 2-3 çështje aty në fakt në gjithë këtë temën e ditës sotme. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Cili është mendimi juaj? Mirëmëngjes. Po, ju gjë shumë mirë, mendimi juaj. Po, faleminderit. Mendimi e mash që rruga është e drejtë murxhon, pa tyre të gjithë vend banim se nuk qiten në rrugë mëve. Edhe për Shqipojnë ka mundësi më vend në vend tjetër, mës me folë kuna si punë partisë. Shumë mineru. Okej, mirë të falenderoj disa komente në Facebook dhe pak publicitet. Rustem Çuni shkruan, këta që janë në pushtetët janë të bitë atyre që hoqën nga flamuri, thot për 40 vjetë, sot e heqen edhe nga sheshi, thot turp.
Niolin Koroveshi thot, slavët e Maqedonisë pa adoptojnë figura historike, thot, si Aleksandri Madh, që s'kan lidhje fare, kurse ne heqim simbolet tona, thot, a është e mundur kjo? Fani Ibrahima i shkruan, shteti shqiptar do ndërtuar një pallat i ri, thot, për gjithë ata që do të preken nga ndërtimi i rrugës. Mentor Biçako shkruan, ande, thot, por ne që jemi në kurbet, thot, i shikojmë simbolet se si veprojnë, thot, kur kanë punime, i mbulojnë dhe i mbrojnë, thot, dhe jo t'i shkullin. Jani Bardholli shkruan, Shqiponja është simboli bukur, thot, por jo Shqiponjë nuk është punë e mirë, do të ishte më bukur një skulptor, thot, të bënë një skulptur me 2 duart duke bërë Shqiponjën, thot, kjo do të ishte shumë më bukur. Përshëndetje. Alo. Po, ju gjyë shumë mirë, mendimi juaj. Mirëmëngjesi. Opinioni juaj cili është, ju gjyë shumë mirë, kënaqësi. Mendimi im është për çështjen e Shqiponjës flitet. Po. Nuk ka një problem ajo puna, ja mund vendosë dikun tjetër. Është bërë shumë e domosdoshme ndryshimi asaj që bëhet diçka e mirë, bëhet diçka efektive, se trafiku çdo ditë vazhdon edhe po te kalon normat e asaj, si me kanë rrallë duganet, ashtu është bërë. Kështu që inshallah bëhet diçka e bukur. Për sa i përket për këtë probleme që fjo, ata duhet të zhdamtohen, por duhet të zhdamtohen vetë ata që i kanë zbrit aty, edhe janë bërë drejtësisht pa leje, vjen jashtëzakonisht keq, që janë ullë në nërë pa kontrollume, në nërë pa ba me një plan urbanistik. Kështu që adesh kontrolluja punë. Gjithë ata që i kanë ullë të merët të sekustrojët pasonia, edhe të jepet aty në persona që i kanë ardhë aty, sa dhe janë drejtësisht pa faqë, janë jesë nuk i kanë ligjet e rregullat e problemet. Okej. Mirë, të falenderoj telefonatën, presim mendimin e radhës. Urdhëroni. Ju përshëndes. Ju përshëndes edhe unë. Mendimi juaj. Çështja e Shqiponjës për mendimin tim diskutohet kot. Shqipëria Shqiponjës. Ajo është thjesht një diçka mekanike që nga ky vend mund të bëhet. Një monument. Problemet të nevojshme kombëtare që duhet rregullohet lëvizja e automjeteve që është bërë shumë problem hyrje në Tiranë. Prandaj që ne kemi probleme të tjera shumë më të rëndësishme, për shembull zbatimin e ligjit vendingut që do t'ju sekustrojmë pasurinë të kriminalëve që janë në pushtet. Po? Vetëm tualetin e banjot që duhet të ligji i lagjes, katonarit i Lermeta duhet i sekustrohen, pasuria Sali Berishës, pasuria Fatosnanës, pasuria Diramës, pasuria Pandilimajkos, Lulzim Bashës, e këtyre banditave, nëse të zbatohet ky ligj, Shqipëria do ndryshojë total. Kështu nuk është në rrugën e drejtë. Kjo është Shqiponja. Zbatimi i ligjit mbi bazën e një kushtetute njerëzore, që do të thotë, mos zbatimi i ligjit 7501, Shqipëria do fluturojë. Po? Do përparojë në hapa galopante. Prandaj që këta në pralla boçe, aty do zbatohet ligji, do bëhet ajo nër shkencore, të bëhet një rrugë e kohës që të zgjidhin të problemet tona. E qartë. Çështja tjetër, më fal. Po. Është fatkeqësi të vendosen varrezet se pasojat janë nga mos politika e rregullt, mos politika e njerëzve që janë të pavlefshëm në krye të pushtetit, njerëzve që janë vendosur nga të hujt me prirja antikombëtare, për shembull, varrezet greke, çlypin varrezet greke, grekët ishin pushtues dhe italianët ishin pushtues. Sa djemë shqiptarë janë sot të zhdukur, aty ku Italia i ka marrë luftëtar për të luftuar kundër Grekut. Domethënë Italia ka qenë pushtuese, Greku pushtues, sot shteti antikombëtar shqiptar legalizon ushtar pushtuesit grek. Edhe çohet ai e lin ato problemet e vën ato prallat që vën atje në tokën shqiptare. Kjo është këto të diskutojmë. Ku janë historianët që nuk ja vlen t'ju përmendim emrat, që do të flasin për realitetin e kësaj situate. Prandaj që këta janë problemet që do ngrihen. Pralla boshe është puna Shqipoj. E qartë, okej. Ne nuk zbatojmë ligjet, ka file, s'kemi as Shqipoj, s'kemi as gjë. Dakor. Ata Shqipoj tjetër se me ikun shqiptarët. Kjo është Shqipoja. Okej, mirë, të falenderoj telefonatën. Pjetër Marko shkruan probleme është thot për ne që e linim takimin tek Shqiponja.
Okej, do të jetë edhe një tjetër mjet identifikues. Tungra Sam shkruan aty bëhet fjalë, thotë bëj një trafik i llartashëm, sa për punimet do të ishin domosdoshme. Sa për shqiponjin aty ku ngrihen thotë kryqet greke, aty ka më vlerë. Pireas Aleksis shkruan, por çfarë të presësh për këtij xhelati, thotë çdo kombe ka një simbol, ne kemi shqiponjën. Isa se folë shkruan për shtendje Andi, është turbi atyre, thotë që heqin simbolin kombëtar, por nga kjo e qeveri çfarë nuk pret. Uroj që Zoti thotë të janë nxjerrë gjumin këtij populli dhe ta shporin këtë qeveri të nxjerrë me të gjitha. Do jemi edhe me një tjetër opinion. Nik Gjoka shkruan, ai ishte simboli i gjithë shqiptarëve, thotë përjashto pushtuesin Edi Rama, por jemi popull shumë i dobët, bën si të dojë dhe asnjëri nuk flet. Urdhëroni marr një tjetër telefonat në studio. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, cili është opinioni juaj? Opinioni im është që Shqiponja mirë e bani që është se ne do të thotë që ne jemi të pasliru hala pa hek Sali Berishën, Ilir Metën dhe Edi Ramën. Ne jemi me Shqiponjë në teren, ndërsa në zemër nuk e kemi Shqiponjën, se po të kishim Shqiponjën në teren, ne shkoshim atje në Bulorat. Po? Por ne këto qeveritarë na bëjnë pa zemër që ne mos kemi sy e faqe me dalë me thanë që ne jemi shqiptarë, po duhet me thanë ne jemi me qeveritarë gomarë. Po? Kështu që i bije që ajo Shqiponja u vunë pa pikësinim edhe do hishet pa pikësinim, përderisa ne nuk jemi qeveri se shtet jemi ne. Pra ne unë nuk jam më e mesur se sa parafolësit, por në fund vunit, edhe përsa thoshin Sali Berisha në ka sjellë, edhe unë rri në Durrës, po jam ba pishman pëse në ka sjellë Sali Berisha në Durrës. Po pse e bërë pishman? Pse, ku jetoj në parti? Ja bën pishman se kina lënë dikualt ne. Okej. Mirë, të falenderoj telefonatën, të marrim telefonatën dhe mendimin e radhës. Ju përshëndes. Alo. Po, ule pak zërin televizorit edhe ju dëgjoj. Po. Përshëndetje. Po. Përshëndetje. Përshëndetje, mendimi juaj. Dhe jo, mendimi im, ajo Shqiponja mirë u bë, po problemi më i madh është i banorëve që do prishë të banesa, me leje apo pa leje. Po këto duhet përsuar, arsye se ata njerëz që kanë ndërtuar ato shtëpi, duhet të kompensohen komplet, çfarë janë me leje. Kështu që Edi Rama të mbledhin mendjen, të kompensojë ata njerëz atje, sepse është jetike për njerëzit. Sidomos koha që sa po vjen do vërtetësohet dhe gjitha temperaturat dhe gjitha. Kështu që ku do shkojnë ata njerëz? Duhet ta mendonte këtë. Para se të bënte këtë, duhet ta mendonte. Ku do shkojnë këta njerëz? Se është jetike, me fëmijë, me pleq, po dalin në rrugë, ku do shkojnë? Kjo është kriminale. Kjo domethënë ta marrësh të nxjerrësh ta hedhësh për jashtë, mos bëhet me gabimin që bëhet atje në shkollë. Edhe që se jo, fajet janë të qeverisë. Se do t'i legalizonte, se vetë ka thënë do të legalizohen të gjithë ata me pare, ndërtimet pare legalizohen. Pastaj dakor. Ku do të shkojë. Kështu që Edi Rama do të mbledhë mendje. Në qoftë se nuk do ata njerëz do të kompensohen. Të gjithë, të futen, të strahohen. Pastaj të rrugën. E kuptoj, të kuptova mjaft qartë. Ne prekem, edhe unë jam këtu në natë, edhe unë jam pa legalizim. Ka kaluar legalizimi, të lutem më dëgjoj pak, Edhe unë jam pa legalizim. Edhe kam shkuar te legalizimi këtu në Lëprak, ajo dosja kishte kaluar, por në shefi me gjithë drejtorin. Ta që si do t'ja bëj unë? Unë lekë nuk kam. Kështu që ata që kanë pasur para, i kanë bërë gjithë legalizimet. Të lutem, këtu duhet vijë dorë. Se këta shefa dhe drejtorët kanë bërë si mos qefi. Kur dosja mua më kalon nga gjitha proceset, jam në tokën time, kam bërë shpinë,
dosja është brenda rregullave, ka kaluar të gjitha proceset vetëm për firmosur ky shefi. Kështu që këtu do të parë nga kryeministri, këta kanë punuar sipas shefit. Shefat e legalizimit dhe drejtorët. Domethënë dikujt e kalon, dikujt se firmos. Vetëm për firmë, asgjë tjetër. Dosja ime ka kaluar. Si unë mund të ketë edhe të tjerë, sa duhet këtu, në Unaz. Po, patjetër, ka jo vetëm në Unaz. Të falenderoj... Po, pra, po. Të falenderoj për telefonatën. Unaza një këtu është të merë i madhë, të merë. Jemi në streset të mbëjë, që do bëjmë neve? Të falenderoj për telefonatën, Bashkim Billa shkruan në Facebook, më mëgjesandi, thotë, përsa për jetë Shqiponjës, të hiqet njëra kokë, thotë, sepse ajo ka qenë një fantazm, nuk ka Shqipon me dy koka, thotë, dhe të vendoset e zogu i zi. Duhet të hiqet edhe nga flamuri, thotë, sepse vetëm tërës mbjellë është shpend grabitqar. Adem Visha shkruan, po të krahasojmë, thotë, rëndësinë e Unazës së madhe, Shqiponja është shumë më parëndësishme, thotë, sepse kemi nevojë për hapësira rrugore. Erdi Saraçi shkruan, jemi shqiptarë, thotë, dhe Shqiponja është simboli shqiptarëve. Kujt i duket vulgare, thotë, e shëmtuar, nuk është shqiptar, është serb dhe grek, thotë, është e turpshme që i kanë hequr, thotë, sepse mund të punon aty edhe pa e hequr. Okej, këto janë mendimet dhe vlerësimet e qytetarëve. Martë Radhës në studio. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, urdhëroni mendimi juaj. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Do të presim telefonatën e radhës. Urdhëroni. Përshëndetje. Përshëndetje, mund të flisni. Alo. Po, zonjë, përshëndetje, ju dëgjoj. Ju dëgjoj, mendimi juaj. Po. Faleminderit që na lidhet. Po? Mendimi ynë janë gjëra të pa planifikuara, jo se s'duhet, po janë gjëra të pa planifikuara. Në shkuptim. Se do studiohet vëndi atje ku bënet shtëpia, atje ku i pen lejet e ndërtimit. Po? Tjetra, pse plasën këmilet kundra kësaj, ato e di qeveria, ku do të vendos, a i nuk e preu me spate hori poshtë. Do të vendos në një vënd që i duhet vendoset. Ajo është e domosdoshme, pse se nuk e shini se aksidente bëne në që gjëra që nuk kanë rrugë të shkojen makinat. E kuptoj. Edhe kam dhe një... Po. Kam një ashtu kritik të vogël. Ju dëgjoj, patjetër. Po pse i kalon si vend në shtrung të tërë njerëzit vetëm në një krahin, po në jugu ne zgjojmë fare se që të marrë një telefonat në jugu vajta një muaj i rresht që me zit ka pasot. Ka shumë edhe nga jugu, absolutisht ka shumë. Ndoshta s'ju ka rastisur, nga gjithë Shqipëria marrin telefon. Janë zëra që dëgjonen ditë për ditë. Njëjtë njërë. Okej, po ka telefonata nga jugu, ka telefonata nga do. Dekord, të falenderoj për telefonatën, edhe të përshëndes për mendimin që ndam së bashku. Marrë një tjetër komunikim, a mendoni se Shqiponja, për të temi monumenti që ka qenë hyrje të Tiranës, tek sheshi Shqiponja ishte një vulgaritet, si që thotë kryeministri, apo simboli shqiptarëve, si që thotë Basha, dhe mbi gjitha, nëse keni një mendim për banesat që aty do të shemben, mbi 300 familje, apo edhe fakti që do të bëhet një projekt për zgjerimin e rrugës, ndërtimin mbi kalimin që do të thotë më pak trafik. Urdhëroni. Okej, përshëndetje. Mëngjesi, mendimi juaj. Mendimi im është në ka bitën për vete se si ka mos që një bëhet të zëgujëzim për kalimi e hoj. Tani të Shqiponja, a ka një këshill teknik të plani rregulluesit territorit në vendin tonë, ose për Tiranën veçanti. Po këtu e bëjnë si duan, domethënë, i ke për... Po patjetër që është vjen njëra palë dhe prish të palës tjetër e tjerë. Plani rregulluesit Tiranës për shembull,
që ta bëj njëre prishe. Vjen tjetëri, thot tani vum Shqipojën, bukur që u vut, na duke bukur. Tani jo do të bëhet mbi kalimi. Unë jam bindur se mbi kalimi dakord zgjidh punën e trafikut shumë më shumë. Po që ta rgjosh miliona euro, ta bësh njëherë. Tani vjen tjetëri, thot ta prishim edhe njëherë. Kjo më duket ta pisë, nuk e di se kush prihet për këto gjëra, se Këshilli Teknik i Rregullimit të Territorit duhet të jetë kompetente, bëhet një herë plan negociat, ndoshta do të bie në një rast në një do të bëhet një ndryshim të vogël. Po të diskutojmë vetë Shqiponjën për shembull, a duhet me Shqiponjën, a duhet me Shqiponjën, ne tani bëjmë me muhabet një diskutim kot falsë, më duket se ato që kanë vendosur ka gjë qeveritar. Tani prapë që ekin qeveritar. Ne na duke bukur tani do ta prishim. Po e për mendimin tema i mbi kalimi është i nevojshëm, se aty bëhet trafik, ne s'ka thonë njerëz. Zgjidh punë mbi kalimi. Edhe këtu ku ishte bë përpara, e bani Edi Rama mire menoj, edhe sale prishi tani vjen tjetri, ki bën më ki tani Shqipojën, vjen tjetri e ven. Këshilli Teknik i Rregullimit të Territorit do të jetë kompetent, kam përshtypjen edhe ai jep zgjidhje këtyre punëve, jo se gjithse kush hajde ta bëjmë ta prishim, U po sheshi qendror këtu jashtëzakonisht bukur, ku ta shohësh të plakat janë shtruar aty, se në kamp tani aty. Ai njerë bëhet më është qendra e Tiranës, zemra e Tiranës, me që mu më vjen abisëm për vetë nuk jetoj këtu, po kur shoh këto që bën këto punime me 20 topa, domethënë, ti kalon Hesin të në Tiranë, i shef plakat njëra, ka këtë kamerën për pjetë, tjetra o thë, hesin makina të randa mbi ato, a i mena 2-3 vizë, dhe bëjmë copa ato plakat. Tani është qendra, aty, zemra. Bëjnë njëre e mirë dhejnë të se zbëjnë 100 njerë, nuk të lekush jashtë me... E qartë. Tulli që atë tulle, do të bëjsh ashtu si që është lagje, si që është veni. Po, pa tjetër, okej. Të përshëndes. Të përshëndes, falenderoj për telefonatën, ndërsa në këto menim i ditë hënë në fakt dhe kemi më të nevojshme për të parë se në çdo ditë tjetër situatën e trafikut dhe qarkullimit në kryeqytet, janë disa zonë më problematike. Njëra për tyre patjetër që është edhe zona e sheshit Shqiponja, që tashmë nuk e ka më Shqiponjën, unë lidhem me Eldin e Radio Taxi Lux. Eldi, mirëmëngjesit, përshëndes, të uroj edhe një javë të mbarë së pari. Andi mirëmëngjes, përshëndetje dhe unë ju uroj dhe gjithë teleshikuesve ju uroj një javë të mbarë dhe një javë sa më pak trafik. Patjetër. Jemi ditë e hënë, nuk e di si ka nisur kjo javë, çfarë situatë kemi? Vrullçëm Andi, në fakt unë do ju jap vendodhjen time. Unë aktualisht ndodhem në rrugën Sami Frashi që kryqëzohet me Pjetër Bogdanin, pranë zonës ish bllokut ose pranë shkollës e Ditur Ram. Këtu normalisht qarkullimi është i normal në të dy krahët e rrugës, si tu thojmë drejt Qeshit Ujëson dhe ana Sjeltas drejt bulevardit Bayramzurës ose drejt tek ura e drejtorisë policisë, për momentin nuk ka probleme, qarkullim normal. Mund të theksojmë se sot është një ditë e vështirë për aksit kryesor Andi, duhet ndaloj te segmenti rrugës Durrësit, kanë filluar që të premten punimet për nënkalimi që do bëhet tek sheshi Shqiponja, pra kanë filluar punimet dhe normalisht dita e shtunë ka qenë shumë problematike. Mund të them dhe dita e djeshme ka qenë ditë e diel duke udhëtuar nga autostrada drejt sheshi Shqiponja ka qenë shumë problematike, që zakonisht ditë dielave nuk ka zhvillime me trafik në aksit kryesore, pra kishte shumë situatë trafik për shkak të punimeve që kanë filluar në segmentin tek sheshi Shqiponja. Është e bllokuar lëvizja fundi autostradës drejt sheshi Shqiponjës, ka trafik të rënduar, të paktën valja e trafikut fillon që 1 kilometër në autostradë me drejtim sheshi Shqiponjës ka ngarkesë. Ndërkohë që unë kam një sugjerim për gjithë drejtuesit e mjeteve që përgatiten të udhtojnë gjithmonë në këtë zonë Andi. Gjithmonë lëvizja, duke qenë se do kryen punime, lëvizja që vjen nga autostrada drejt sheshi Shqiponja mund të devijojmë, gjithmonë për ta evituar gjithë të trafikun e madh, duhet të devijojmë në qafën e Kaçarit, o do futemi në rrugën dytësore të Mzezit, pra pjesa e periferisë që lidhet dhe me zonën e Yzverishtit, duhet kalojmë në rrugën dytësore të autostradës, ose do futemi në mesin e rrugës dytësore të autostradës që lidhet gjithmonë me zonën e Yzverishtit ose me zonën e Mzezit, gjithmonë për ta evituar, dhe këto gjithmonë gjithë to daljet na nxjerrin tek rruga pranë Ishmis Tomames, pra për gjithmonë për ta evituar edhe rrugën te Unazare trafikun, por dhe për ta anashkaluar sadopak të gjithë drejtuesit e mjeteve sheshi Shqiponja, sepse pritet që ditët në vazhdim të jetë akoma më situatë e vështirë për këtë segment kryesor të autostradës. Jo vetëm ky segment ka probleme. Po ne ishim me pamje do të shohim tek pallati me shigjellave lëvizjen në Unazën e Re. Aty çfarë situatë kemi?
Po Andi, në fakt lëvizja që vjen nga ish parku autobusave drejt kombinatit, si aks kryesor nuk ka probleme. Të paktën deri te kryqëzimi i zonës Gjys Berishit, kemi trafik normal, pjesa që udhton drejt zonës kombinatit, edhe ajo pjesë nuk paraqet shumë vështirësi, ka një fluks vetëm pranë kryqëzimit me zonën Gjys Berishit, por pozitivi është që qarkullon si aks kryesor pa probleme. Rruga Teodor Keko, ose siç e njohim, Unaza Rek, ka të paktën që në orën 7:05 minuta, sepse kemi dy shërbime taksi në këtë zonë Radio Taksi Lux, që në orën 7:05 minuta deri në këto momente është kaos trafiku me situata me të vërtet shumë vështira, duke udhëtuar nga Pallati me Shigjeta drejt sheshit Shqiponja. Por ka dhe krau tjetër paralel që vjen nga sheshi Shqiponja drejt Pallati me Shigjeta, pra të dy krahat e Unazës Re janë me intensitet të lartë trafiku. Por dhe rruga Elbasanit ka probleme sot, Fakulteti Ekonomik ka ngarkesë, Fakulteti Ekonomik Ambasadë Amerikane e kalueshme dhe pjesa tjetër që është normalisht itinerar trafiku, liceu artistik deri tek Unaza ose deri në qendër është me ngarkesë të plotë. Pra gjithmonë ditën kemi më shumë zhvillime në akset kryesore, por dhe në Unaz ka pak probleme, siç është rruga Asim Vokshi, rruga Bardhyl, janë pak zona që në këtë orar kanë pak zhvillime me trafik, edhe një pjesë e bulevardit Jean d'Arc deri tek kryqëzimi me rrugën e Elbasanit kanë pak situata me trafik të rënduar. Por është i lëvizshëm, nga informacionet që kam është i lëvizshëm dhe nuk paraqet shumë avari ose probleme me segment gjatë trafiku. Eldi, të falenderoj për këtë komunikim parë, do të shohim çfarë situata do të kemi disa minuta më vonë rreth orës 8:35. Ishim me Eldin e Radio Taksi Lux. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Aldi me dëgjon herë. Po, ju dëgjoj patjetër. Para se të flas për Shqiponën, për mos dekretimin e atij Leshit, ministër të Brendshëm. Po. Kam përshtypjen se këtu po luftohet për ta kthyer të republikën nga republikë parlamentare në dinasti presidenciale, një kohë që është në shkelje kushtetues. Por, sipas mendimit tim, Ilir Meta e dekretoi pas një viti Bendon, kryetarin e Shikut pas një viti e dekretoi kryetar Shiku. Pse? Derisa manovroi, derisa e gjeti anën, derisa ja mori mendim atij besimin që nuk do ta ndjek Ilir Metën, vetëm atëherë e frimosi dekretin. Dhe kështu do bëj edhe me këtë ministrin e Brendshëm. Do ta marrë një vit deri ku ti marr betimin e tij që nuk do të ndjekë me të çur në burg, vetëm atëherë do ta frymos. Po. E para. E dyta, u vra një terrorist vëlla. U vra një grek. Dhe shikoni çfarë bëri greku. U fut në territorin shqiptar. Me parrulla antikushtetuese, është vojopir shqiptarët t'i vrasim, duhem gjak e tjerë. Po, si ka mundësi, më vëlla? Po duke fillu nga ky president Palaçe, Ilir Meta, e deri te kryetari i opozitës Lulzim Basha, nuk e denun të ngjarje më burr, përveç Sali Berishës, edhe Edi Ramës, dy herë, për herë të parë erdhi era shtet, për herë të parë më vjen mirë që erdhi era shtet, sepse 44 terrorist grek u ndalën në kufi. Për herë të parë, dhe u arrestuan disa tjerë. Kjo është një gjë shumë e mirë. Por unë du të dënoj edhe dy deputetët tanë. Po, shkurtimisht lutem. Po, dy deputetët tanë aty që dhe morën pjesë rrafshin shuplakat për ata terroristët. Sa herë flisin ata rrafshin shuplakat, dënoj e parlamenti. E fundit, jam një pensionist, 70 vjeçar. Dua ta falenderoj gazetarin Arsan Hoxha. Këtë shqiptar, bir shqiptari, i cili është i vetmi gazetar që po i del zot Shqipërisë. Prandaj, atë pension me modest që kam, që marron, gjysmën e pensionit tim, një vit do t'ja dhuroj këtij gazetari. E ke numrin e telefonit tim, le të hynë aty në telefon me mua, dhe do t'ja dhuroj këtij njeriu që kam përshtypjen që ato para do të duhen. Kam përshtypjen që ato para do të duhen, por unë i mora mesazhin kësaj që ju tha, domethënë. Kështu që të falenderoj. Do të marrim tjetër telefonatin, tjetër opinion, urdhëroni. Përshëndetje, mund të komentoni edhe në Facebook lidhe me temën e ditës sotme. Mirëmëngjesi. Po, mendimi juaj, cili është? Ani të lutem dëgjoj, talim dhe në qaseme, po të këtë me Shqiponjës së kjo, tani të gjitha do e trajtuar kjo, për bënoj precedent kushe dhe ajo që aty do vjetë në i vënd më të dukshme me mere se vate. Po problemet se ne vëndi është më këj se në mbi 1913. Si me thënë që
me ndër fshati digjet e kjo është shumë e keqe. E kupton, duhet trajtojmë se çështja që ndodhi e Bularotit është nga çështjet më të rënda që na ka ndodhur ne në këto 30 vjet. Po. Domethënë është e mirë organizuar, edhe nuk duhet të trajtojmë gjëra të përsipasi. Neve bëm atë hapëm, siç i hapëm gjitha lan priftin, domethënë që pa shaportizim u bë. I thanë, ja, president Greqi, jo do vetëm Shqipëri, presidenti, tha, se aty na intereson Greqi, si tha. Edhe vënë atë pakti korpusit është e obvia, Korç, Dragote dhe Himar, se ata pak të vijë, se nuk për një kot, me jadam edhe presa me resevate. Po më bitë gjitha mund të atem lape për sa të pshatin Bularat. Qatë Bularat në shurimisht. Janë se nuk foli njëri të trajton të këtë se kur që e këtë pshatse. Nuk vinë nga hëna, nuk e nuk po. Ata kanë që në 4 krajina me na 6-10 pshatra, edhe këtë që pshati më i preferuar i kosë sekretarëve të parë, më i preferuar i sekretarëve, këtë që pshat me më shumë student dhe në Shqipëri, pshati me më shumë student me universitete, me shkollat mesme, në pshat brenda shkollat mesme në gjithë. Dhe them se kjo nuk kjo që njau aty nuk do veprone, nuk e bënte në çdo fshat. Do të rriqeshin njerëzit, do thoshin nuk do vënin gjithë, po do të rriqeshin, nuk do i linin atë lumë me flamure me ato çmendurira që bën ata. Po megjithatë mua më thëroj që vëmendjen që Greqia në të vërtetë e kishte mirë organizuar, se ne çka ku merremi dhe shikojmë këto gjëra se ne vëmë të aty tek Dragoti aty ditë, ata shtetin nuk na lasë edhe në fyt, pa le të vënin aty te Dragoti. Se ata për ta mbyllur çfarë? Jo, dhe një moment, po të marrë shëtënën e atyre, e kupton se do të flasi për parlamentare, merë atënën edhe zgjithë puna ata, ndasë për mje prejtë, ata ka njerës e tyre, merë zgjithë të po përsa për këtë asaj deputetes parlamentare evropiane, por që ka të ndisur Evropa që të është për bete, kupton, ajo me ndërë dhe labine nuk mund të të Okej, mirë, të falenderoj, ajo shpall non grata e pa dëshiruar, mirë, të përshëndes. Ndue jako shkruan, ande thot, me qëra me shonë vulgaritet, kush e ka dhe në urdhënin, thot, për ta hequr këtë simbol të shtrenjtë që kanë dhe njëtën, thot, shumë koka të rëndësishme gjatë luftës dhe janë dënuar shumë futbolistë duke bërë simbolin e shqiponjës së shtrenjtë, qeveritarët shqiptarët sotëm, thot, nuk janë atletarë, por tradhtarë se Shqipëri e dashur. Ndue jako, në fakt jeton edhe në Itali dhe ndoshta dhe temi është edhe në patriotë se ne të tjerët. Përshëndetje. Mirë mëngjesi, cili është opinioni juaj? Dëgjoj. Po, ju dëgjoj. Për sa i përket para forsit, jo këti apo ati para këti, e është aja është Artan Hoxha, po, është shqiptar, mbi shqiptarët. Pra ndaj, aj meriton krye me fjalë Ministrinë e Drejtësisë. Ai meriton. Meriton Ministrinë e Drejtësisë. Po, shumë mirë, më vjen mirë që keni këtë opinion. Ai është njeri që flet për shqiptarët. Prandaj ai duhet të ngrihet akoma më lart ai njeri. Okej, po. Tjetër. Për temën e ditës se kemi çka? Edhe për sa i përket shqiponjës. Shqiponja nuk duhet hequr në ai vend sepse ajo simboli shqiptarëve. U hoqja tani, ai vend iku. Po, ata zotrinj që kanë vendosur për ta hequr, ata duhet marrin përgjegjësi dhe shqiponjës duhet i gjedhë vendi se ajo simboli shqiptarëve. Okej, me ju thoni të vjet në një vend tjetër. Kështu më duket se është përcaktuar në fakt që do të vjet diku tjetër në Tiranë. Okej, të falenderoj. Po, Andi. Po, të falenderoj. Bën shumë Të falenderoj telefonatën, marrim tjetër opinion, urdhëroni. Po, mirëmëngjes Andi. Mirëmëngjes, cili është mendimi juaj? Po shqyr që ju kapa se kam një javë, nuk po flas me ju dhe me ta thonë drejtën si i thot populli kënej që ne ka Tirana, si mdes burthej, pas fola. Okej, mirë, edhe nena ke munguar, ju dëgjoj. Pastaj takon problemit parë për Shqiponjën, mendoj se për Shqiponjën Tirana ka vend plot për të vunë dhe për ta pa dhe për fajsuar shtetin shqiptar. Por, duhet të ndër një gjë. Bon çfarë bon ato që ishin pushtet, të paktën ju djemë të ri, se ne jemi të vjetë kur shkoni makina, mos hikti të zi të ullirit, dhe me thonë për të nejtë
1 orë në trafik. Po? Mendimi im i parë. Po, mendimi i dytë, më kanë ngelur pa folur dje, edhe pas dje disa si shtash, por atë që sa ministri i bërshëm, pra i pa dekretuar, lidhur me policat që kanë bark fryrë. Po, që janë pak mbi 5 kanë pak bark. Po jo pak, ka shumë. Po mirë, disa mund të kenë edhe shumë. E tash për ta zbutur, ha? Tashti, këto që kam bark jemi të drejtë, su kam ja 2-3 nipa, që njëri 2 që shërbejnë në polici, dhe ata kanë 25 vjetë. Tashti pu plake, pak bark do të kesh, se e ka mosha. Por, jo a këtë fryrë, dhe ta bëjmë krejt legjend për mua, sepse ka probleme tjera sa të duash, jo të me lënë ai urdhër ishte që këta të shërbejnë, absolutisht vjojnë punën, por jo në vëndet të dukshme, në mos gaboj, kuptimin që jo të kenë paraqitin e parë të shtetit e diçka e tillë. Nuk po them se është mirë, po e shpjegoj pak a shumë si ishte ideja. Po ku do shkoj të policë? Po mirë, po këta të bëhen kështu policë të mqefë, që të rinë Po jo të mqefë, po të punojnë diku, do me thënë jo në vëndukshë. Kjo ishte ideja. Shqitëva duhet them. Duhet them, jo se e kishte keq, por ka një problem. Që, po mirë më andi, po kur bëhet protest? Do sa kise di, po unë jam i majtë. Kur bëhet protest? Psi dhe këto peshat e ronda për para, që siguri që nuk rrugëzat kollaj. Po mirë, unë jam dakord që çuna të rinj sa dush kanë dalë nga akademia, edhe goca të reja, dhe shumë mirë është bërë. Po ka një problem tash, se këto policë nuk mund të jetësohen më, ose në fund fundit e deri një ditë, me qenë se kanë 25-30 vjet, e të deri pension. Se çfarë them tash unë, të them që ministri i pa dekretuar akoma e ka të drejtë. Ai një fat dhe ka, po jo ai ka që ti lojë policët të pjetë. Mirë, e kuptova. Nuk ta, në kohën shumë pak. E kuptova i dent, falenderoj për telefonatën. Besa Cino shkruan për temën e ditës. Përderisa do bëhen punime, thotë, sepse është mbi ngarkuar me makina dhe për çmangur aksidentet normale çdo hiqet dhe pastaj mund ta vënë një vend tjetër pra për shqiponjën për shumë. Urdhroni zotri. Alo, mirëmjesi. Mirëmëngjes, cili është mendimi juaj? Flasim për Shqipojën. Po, patjetër. Për Shqipoj shumë vetë kanë lënë jetën. Shumë vetë, shumë gjana të buka janë fol me 100 vjet. 50 vjetën me rozha e çkomtarizoi këtë vend. Çkomtarizoi. Shqiptarët as kishin Shqipoj, as falsitet ishte. Si duket, kjo është marrja rrallës që ato bëhet dirama. Nuk ka puna pse ka hek Shqipojën, po pse e përdos kur flet. Se Shqipoja për arsyet ndryshme mund të heket për atë punim që të me bëj. Po pse pa përdos? Kjo dhe me thonë, ky kryeministër i marrë pucin shqiptarëve. Po? Dhe ku arrin shqiptarët atë kulmin e vulgaritetit. Dhe ku? Prandaj, kjo është një budallëk që unë nuk e kuptoj. Shqiptarët me atë flamur, me atë Shqipoj janë morë tanë botën, se vetëm një i kamet. Shqiptarëve vetëm një Shqipoj i kamet në zemër. Se për shtetë, për qeveri, polici kanë po dhjetë që që janë të bo. Vesh të vjellë, vesh krime, vesh poshtërsina, edhe flasin disa 70 vjeqara aty, ka për Shqipoj. Se s'ka një ta nuk e ka fut kush gjak Shqipojën 50 vjetë, i ka fut vetëm komunizmin gjak. E janë shkomptarizum, ne në drejt shkomptarizimit. Zëtni, lutëm se jam një 30 ditë që të marë, asë tema ma bukur. Ne në drejt, edhëm në gjupat. Po, pa tjetër. Ne në drejt shkomptarizimit. Ne në drejt largimit njerëzve nga Shqipëria, kjo të largu njerëz më të qenë vërhoqja dikur që a i ka vra. Kërse kjo është i largu, zëtni, kjo nuk ka kryeministër, kjo është antikumtar, anti-shqiptar, nuk e di të shbën një i flamur sërb aty, më zvejnë ose i grek, s'ka me zja tjetër. E qarë. Shima edhe flasin shqiptar, ose di kur ditë dhe me hek flamorin i kërkojt falje shqiptarve, gjithë shqiptarve thotë kjo Shqipoj do të heket, për këtë arsye do të vehet. Oje, një monument ishte, dakor. Shqipoja... Të falenderoj flanës, se s'kemi më kohë sot, ju pyetëm a mendoni se Shqiponja në hyrje Tiranës ishte vulgaritet, si shta kryeministri, apo simboli i shqiptarëve që u vendos për sill monument aty, 100 vjetorin e shpalljes pavarësisë. Por mbi gjitha më e rëndësishme ishte për diskutuar që prekëm shpeshherë edhe banesat që do të shemben apo projekti për zgjerimin e rrugës, sepse ndoshta shpeshherë bëhet dhe madje shumë trafik. Morë vendime nga më të ndryshmet në fakt.
Pak publicitet në këto momente, përmendojmë transmetimin së bashku, pak publicitet. Titulli kryesor i gazetave, rikthehemi pas disa minutash rreth orës 8:35 me Eldin e Radio Taxi Lux për të parë situatën e trafikut në kryeqytet. Miru ta kofshim deri atëherë.